Kaq. Jo, unë po kisha ta kisha çar turbon. Pra. O, stria, po qa me? Po qa thu me, të kisha thënë aty direkt, ulu, ulu, shtriu direkt. Së bëj llafe ma bet. Po, ulu shtriu direkt. Po, Jo, po, por jo. S'kisha pranu, se çfarë më the. Vërtet, Jo, po po, ti unë s'kisha zgjedh. me vërtet po thotë Greta çfarë thotë kjo mor thotë se nuk kam çikë thotë Greta. O Greta tash kjo thotë s'më qiu ore. Ndaj mendin Greta tash. E ku të bëj beshën unë me atë s'kam fjet. S'kam bo seks. Çfarë që tani është kjo Greta? Greta thotë unë e kam bërë copa këtë thotë. Po, thuj Gretës, shumë, shumë seks, thuj, ishe aq i fuqishëm, thuj, sa... Se shikon, marova mas teje, për shkar, ka budalla. Po bizi Korçës thotë ku do takoj një herë unë këtë vëlla thotë. Ky Klevizi i Vlorës. Ky Kleviz po çfarë do vëlla, se s'po kuptojmë. Ti Kleviz ke sa dënime po merdi. Po, Po me Klevizin, se ku një Klevizi çuni mirë është Klevizi rot. Klevisi mundet me më pa në TikTok. Ore pse s'takohesh me këtë Klevizin seriozisht? Se s'u pëlqen. Si pëlqen e Kleviz? Nuk je në gustat e Jonës. Jo. Vetëm mua më krijon përshtypjen si jo shumë e pastër. Pse di edhe. Thuj Klevisit nuk bëj fare, thuj, hiq. Klevisi thotë se ajo është ajo Po fare, jo, nuk i Klevisi po thotë edhe në qoftë se ajo më refuzon thotë për mua thotë është yll bote thotë prapë.